da família, ora, que surpresas para eu, vai transpor a Danilha. Në na ime e ëmbër, me serialeve të përditshmërisë, me gjithë problemet, kohët dhe bujën, nuk kam kohë të të them sa shumë të dua. Dije se unë mendoj për ty, të bëj veprat e mira. Me shpresën dhe do të krenohen në mua. Mendoj për ty, ku me dohet të shkuqem për vetën, para dikujt, duke unë gjenë në faj dhe para teje. Mendoj për ty, kur jam e friksuar, ose e lënduar dhe ku ndihem mirë. Edhe nëse nuk të telefonoj çdo ditë, dije se gjithçka që më ndodh, e ndaj me ty, ashtu siç e ndave ditën këtë botë me mua. Për sa kohë që jeni pranë meje, unë mund të bëj gjithçka. Unë dua që ju të jeni të shëndetshëm dhe të lumtur. Gëzuar ditëlindjen për ty në nënën e dashur. Nga vajza Resa me mbesën Anisa dhe Nitin. Ti ka pranu lutjet me lot që i ke ba. Ta nat mirat e dynjas hatrytë na i dha. Oh, you know.